Për të rinjt, nata e ndryrimit të viteve është festuar gjithnjë e organizuar si pas preferencave shoqërore, ku shpesh janë preferuar lokalet pas orës 12, për të festuar deri në orët e parët mëngjesit. Preferencat e rinis në pritjen e këti viti të ri janë të ndryshme. Disa kanë preferuar të kalojnë natën e ndryrimit të viteve pranë familjes dhe disa në lokale kryesisht pas orës 12. Ku të kalojnë natën e viteve? Preferoni në shpinë apo lokale? Normalisht për qytetin e Durrësit shpinë, sepse janë shumë shtrenjt lokalet. Normalisht varojnë nga një shishe dhe normalisht 100 lek hyrja, 20 lek hyrja, 80 lek menuja, gjithë, kështu që më mirë shtëpi. Neve kemi ardhur nga Greqia dhe do në lokal kërkojmë, po gjetëm. Nuk e kemi vendosur akoma. Unë lokal preferoj më shumë. Ne si rini që jemi preferojmë të dalim dhe deri në 12 do e festojmë brenda në shtëpi, pastaj do dalim jashtë nëpër lokale të Durrësit, pubet. Po mendim tim pra familjes, gjë me burë, pasaj orarët me të vonë me papët. Preferoj që vitin e ri ta festoj me familjen time në shtëpi. Dhe një përshëndetje i qoj gjithë shqiptarve, lumturi, paqe dhe harmoni në jetën e tyre.